Ndodhemi këtu në lagjen me numër 13, ose si që njëhet ndryshe zona e plajit. Kjo ishte një nga lagjet më të prekura nga tërmeti i 26 nëndorit, ku 10 rabanesa, apartamente, hotele, restorante janë shkateruar dhe rezultojnë tashmë si të rezikshme dhe të pabanueshme. Në këto momente që po flasim, pra pas shpinës time, është duke u prishur pikërisht një nga hotelet, i cili ishte dhe konsiderohi si një nga më të mëdhenjtë dhe më të bukurit në zonën e plazhit. Nga ana tjetër, banorët, duke se i kanë sytë nga zoti dhe deklarojnë për kamerën e televizionit Adrianet, se tashë duhet të shpresojnë për ditë më të mira. Vetëm nën toka e rënore nuk lejohet mbritja kaq. Ne si me specialista, po nën toka është rrërë. E gjithë eku i ka lagështim, oksidohet vetë vetë, do bjen këto. Të shpresojmë që t'i kthehemi sa më shpejt normalitetit në Durrës. Do t'i japim një çik zemër të kthehet sa më shpejt. Të kthehet sa më shpejt. Kjo është mëra që kam parë syt e njerëzve këtu. Ju shkaktuan dëme nga tërmeti? Shikoj, neve nuk ne janë shkaktuar. Jemi 4 familje, nuk janë shkaktuar. Po kemi pallatin e Arabit, është matan atje. Edhe unë ndaj ajo ta kthej tani, shikoj. I kam vëshiritin. Edhe ai ka dëmtime. Tani ata thonë që do ta rregullojnë. Neve na zë poshtë, se është 11 katësh. I kanë hequr plaçkat atë tëra, s'ka lënë as një plaçk. Edhe neve kemi fletur në katin e parë te goca. Se jemi këtu është pallati, këtu jemi ne që. Sa e vështirë ju duket që t'i kthehet kjo lagja prapë normalitetit ashtu siç ishte? Nuk e di, që nuk kam 20 vjet këtu. Edhe ku kemi ardhur neve, a herë kanë filluar të tërë punimet. Ashtu, po më shumë janë bërë me rërdheti. Jo se kanë marrë me cilësi të mirë. Neve tashti, Zoti i lartë, atë xhan, s'kemi çfarë bëjmë. Që është bërë katastrofë e madhe. Kanë ikur njerëzit, goca më ka vatën blorë. Fëmijët, dy familje jemi këtu, edhe goca tre. Qa do bëjmë? Unë pi kokën e gjumit, jam e diabet, jam e plagë kem, thashtë të dalë i qikë, se s'ka më fare. Të shpresojmë se do t'i kthehemi normalitetit në Durrës? Të kthehet e gjamë, po jo kate shumë dhe më dalja. Kate nga tre kate nga te kate, më shumë jo. Nuk e rezistonë, se këtu është lagështi e detit shumë, edhe ujit është dy lopata, tre lopata në det, ujit e lartë. Edhe të tërë kjo është lagështit e erë. Pra ndaj ashtu. Edhe sonde e ranatër, si unë shkuptova je. Goca më tha mua, hajtje këtu, sonde ka fjetu shpi. Hajtje tha goca, tha se ratër me ta, e unë piga kokën e gjumit, thashtë nuk ashtu. Shola kthehet, e din të tërë kushne, nuk e dim që banë natyra. Edhe këthet edhe së mund të këthet. Po dhe është i përëndia, këthen edhe në këthen jetën për smarje, e kalojmë jetën. Më lehet se na, na këna kërë, po kalamajt tonë mërë të shiojnë jetën e se qëtu në Shqipëri i herë. Ju kishit vetë një problem nga tërmeti? Nga shpia? Plasarit jem, ma ka baj i fjem shpi, Po, jë bashkë ashtu, po, plasëritje më ka ba një më dëmenë në më tërë.
Pa të një këmbo këta, pa.